Përshëndetje. A mund zëm vend lutem edhe të nisim takimin për sot? Edhe një herë ju uroj mirë se ardhjen, mirë se keni ardhur në shtëpinë e Zotit. Vlezër e motra të dashur, do doja të hapja këtë takim duke lexuar nga Psalmi 8, i cili thotë: Sa i mrekullueshëm është emri yt mbi të gjithë rruzullin, o Zot, Zoti ynë, që vure madhështinë tënde mbi qetë. Nga goja e të vegjelve dhe foshnjave në gjike, vendosur lëvdimin për shkak të armiqve të tu, për të mbyllur gojën armikut dhe hakmarsit. Kur mendoj qetë tu që janë vepër e gishtrinve të tu, hënën dhe yjet që ti ke vendosur, çfarë është njeriu që ti ta mbash mend dhe biri njeriu që ta vizitosh? Megjithatë ti e bëre pak më të ulët se Perëndia dhe e kurorzove me lavdi dhe me nder. E bëre të mbretëroj mbi veprat e duarve të tua dhe vure çdo gjë në këmbët e tij. Dhent dhe bagëtitë e tjera, madje bishat e egra, zogjtë e qellit dhe peshqit e detit, tër ato që kalojnë në përshtigjet e detit. O Zot, Zoti ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt në të gjithë zeun. Ndërkohë që psalmisti shumë kohë më përpara shkruan të këtë psalme dhe lëvdon të emrin e Perëndisë dhe i kujton të vetës edhe bashkomasve të tij në atë kohë, atë që Zoti është, atë që ai ka krijuar edhe pozicionin ku ai e ka vendosur njeriun, aq më tepër ne bie dhe bia të tij sot, që e kemi këtë emër për shkak të asaj që ai na u shfaq një herë. A kemi arsye që të mund ta lavdrojmë edhe ta adhurojmë atë sot në këtë ditë. Prandaj dua t'ju ftoj gjithëve që të mund të hapim zemrat sot kundrejt fjalës ti, të mund përulim veten tonë para ti, në mënyrë që të mund lavdrojmë edhe të adhurojmë, edhe lavdrimi e adhurimi ynë të mund të pranohet para Perëndisë sot. Le të lutem. Perëndi, të falenderojmë, o Zot, që ti krijuesi qeve dhe i tokës, ai që ke krijuar gjithçka, o Zot, ai që krijove edhe njeriu, o Perëndi, e bëra atë dhe e vure në një pozitë të lartë, o Zot, më të lartë se çdo gjë tjetër, o Zot, në këtë tokë. Perëndi, të falenderojmë, o Zot, që përveç kësaj pozite njerëzore, i dhe shumë e më shumë, o Perëndi, edhe i dhe njeriu të mundësinë të mund të njihte ty, o Zot, nëpërmjet shfaqjes tënde, nëpërmjet Jezus Krishtit, birit tënd. Ne të falenderojmë, o Zot, për veprën tënde të madhështore. Të falenderojmë, o Zot, se për shkak të asaj vepre ne jemi këtu, o Perëndi, për të të lavdruar ty, për të të adhuruar ty, o Zot. Faleminderit që mbush zemrat tona me gëzim çdo ditë tjetëve tona, o Perëndi. Edhe faleminderit që na jep arsye, o Zot, për të ardhur para teje, për të të lavdruar e për të adhuruar ty, o Perëndi. Sepse vetëm ty, o Zot, përket lavdia, o Zot, nderi, fuqia, o Zot, në jetë të jetëve. Amen. A mund të ngrihemi së bashku të adhurojmë Zotin? Haleluja. Për zemrën ti, sot
gjudo të rëthej një dit i e zot, zot gjudo të përullet një dit. Por të sari me të përgjitha ta, që të sjedin ti tani. Zot gjudo të rëthej një dit, zot, zot gjudo të rëthej një dit i e zot, zot gjudo të përullet një dit. Por të sari mbetet për qita ta, që të sjedin ti tani. Gjo gjuda të rëfej një dit, gjo gjuda të rëfej një dit i e zon, gjo gjuda të përullet një dit. Por të sari mbetet për qita ta, që të sjedin ti tani. Lërë këndoj kisha, gjo gjuda të rëfej një dit, so që do të rëfej. Amen. Halleluja. Tani. Amen. So që do të rëfej një dit i e zot, so që do të përullet një dit. Por të sarin betet për qitha ta, që të sjedin ty tani. Gjo gjuda të rëfej një dit, gjo gjuda të rëfej një dit i e zot. Amen. Gjo gjuda të përullet një dit, por të sarin betet për qitha ta, që të sjedin ty tani. Sotia për të adhuruar, eja për të adhuruar, sot eja të japësh zemrën ti, sot si që për të Halleluja, halleluja. Halleluja, ti e mirë o Perëndi. Ti e dejmë për gjithë lavdin. Ti e dejmë për gjithë adhurimin më të lartë. Halleluja, ne të adhurojmë sot. I të nderojmë dhe të bekojmë Perëndia i. Ti të bejë, kërko dhe do të gjejë. Qa që ti do, ti pe, lutu dhe unë do t'ja, shërimën i ta. Ti pe, lëftia do të nëmbush, si lumi shërje. Ti pe, si t'mi nga, korët të janë, mbretëria është pranë ti dhe, veç kërko dhe unë kombe do t'janë, o zërë, kjo është lukje që unë kanë, ishu i dhe brigje kam për të parë, brita, dërsa ngrijet mine. Që ti do, ti dhe, lutu dhe unë do t'ja, shërimën një ta. Ti dhe, laftia do të në mbush, si lumi shërje. Ti dhe, si të mila, korët të janë, dhe tria është pranë t'i thejë.
sangriet mi dhe veç kërko dhe unë kombe do t'ja o Zot kjo është lutja që ka i shujte e brigjet kam për të par dita dhe sangriet mi dhe Kjo është lutja që kam Ishuj dhe brigjet kam Për të par trita Për sangrijet mine Veç kërko dhe unë kove do t'ja Po zon Kjo është lutja që kam Ishuj dhe brigjet kam Për të par Rita, versa ngrijet tine, tine, veç kërko dhe unë kombe do t'ja, o zon, kjo është lutja që kam, ishuj dhe brigjet kam për të par, rita, versa ngrijet tine. Haleluja, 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 Perëndi që ti je një Zot i premtimeve, një Zot i cili mban premtimet. O Perëndi, ne të falenderojmë dhe të nderojmë, Zot, që ti na jep në privilegjin, o Perëndi, që ne të vinë tek ti, Zot, të kërkojmë ty, Zot, me gjithë zemër. Haleluja, dhe Perëndia ynë, ti vjen, o Zot, haleluja, dhe ti na ngren e lartë, Zot. O Perëndi, lutja jonë, Zot, haleluja, lutja jonë, o Perëndi. Është, Zot, që ti të vish në mesin ton, që ti të lëvizesh në mesin ton, Zot, Perëndia ynë ti e në gjendje, Zot, që të vish, Zot, na transformosh jetën tona, o Perëndi. Haleluja, kemi nevoj për lëvizjen tënde, Zot. Ne kemi nevoj për ty, Zot, më shumë se sa dje. Kemi nevoj për hirin dhe mëshirën tënde në jetën tona. O Perëndi, të kërkojmë, Zot. Haleluja, ti thua veç kërko, Zot. Haleluja, dhe unë ka për të dhënë një kombet. Ngrini sytë lartë. Haleluja, sepse të korat janë aty. Haleluja, haleluja. O Zot, bëj këtë lutjen e zemrës sonë, Perëndi. Për shpëtimin e shpirtrave, Zot. Për shpëtimin e shpirtrave të humbur, Zot. Në këto kohë të vështira, Zot, në cilat ne jetojmë, Zot. Bëj që lutja jonë, o Perëndi, të jetë, Zot. Shpëtimi i shpirtrave të humbur, Perëndi. Haleluja, ne jep një zemër, o Perëndi, të dëmshur për të humburit. O Perëndia ynë. Haleluja, bëj që të dorëzojmë tek ti, Zot. Të dorëzojmë gjithçka në duart e tua, Perëndi. Le të lëmë gjithçka, çdo kuror, çdo arritje që ne kemi, Zot, në këmbët e tua. Sepse tek ty, o Zot, gjithçka merr vlerë. Tek ti, o Perëndia ynë. Haleluja, Zot. Haleluja, tek ti, o Zot, çdo gjë shkëlqen, o Perëndi. Haleluja, errësira nuk mund të dot të rezistoj dritës tënde. Haleluja, Zot. Faleminderit, Perëndi. Faleminderit, Zot, që vinë tek ti, Zot, dhe ti kur nuk na kthen e vosh. Haleluja, por ti bën që të shkëlqej fytyra e shërbëtorëve të tu. Haleluja, Jezus. Dorëzojmë sërish në dorën tënde, Zot, me gjithçka jam për ty. Botën tim me mban në pëllëm të dorën, Zot, dhe i ty jam për jelë. Le të këndojmë dorëzojmë sërish. Dorëzojmë sërish, dorëzojmë në dorën tënde, Zot, me gjithçka jam për ty. Botën time mban në pëllëm të dorës, Zot, dhe yti jam për jetë. Jezus, unë besoj
Ne të adhurojmë, Zot, ne të nderojmë, ne të jemi mirënjohës për jetët,
Ne ti mi falenderues për gjithçka që ke bërë dhe vazhdon të bësh. Faleminderit që je në jetën tona, Perëndi. Faleminderit që ti na ke mbrojtur dhe faleminderit që gjaku yt Jezus ka fuqi dhe sot e kësaj dite. Halleluja mbi jetën tona. Halleluja dhe mbi çdo gjë tjetër që ne kemi. Prandaj ne të nderojmë dhe të adhurojmë sot. Amen. Halleluja. Mirë, lavdi Perëndis. Dua t'ju inkurajoj që të qëndrojmë në këtë frymë adhurimi, sepse jemi në momentin që do të vazhdojmë të adhurojmë dhe nderojmë Perëndin, por në një formë tjetër. Shkoa që të nderojmë Perëndin me të dhjetën dhe ofertën që ne ja japim nga zemra Perëndis, edhe atij takon. Levitiku, kapitulli 27, vargu 30, në mëson që çdo e dhjetë e tokës, qoftë nga prodhimet e tokës, qoftë nga pemët e drurve, i takon Zotit, është një gjë e shenjtëruar Zotit, që do të thotë është një gjë e ndarë me një anë për Perëndin, pra nuk na përket neve. Dhe po të vëmre, paktën në këtë kapitull, shumica e vargjeve fillon, në rast se dikush dëshiron, në rast se dikush do të, apo dëshiron pra, do të thotë që është, dhe gjithë që bëjmë për Perëndin, edhe këtë pjesë të adhurimit, ku ne nderojmë ato me financa tona, duhet vi nga zemra. Është ajo që Krishti tha që nuk do adhurim që buron vetëm nga buzët tona, por nga zemra tona. E njëta gjë duhet të ndodhë me ne, kur ne vim të përpara dhe japim ofertën tona, po të dhjetën që i kemi taksur Perëndis. Motivi zemrës duhet jetë për të nderuar Perëndin. Amen. Duhet ju inkurajoj që ta shikoni vërtet të dhjetën dhe ofertën si adhurim për para Zotit, është pjesë falenderimi, sepse gjithçka që kemi, na e ka dhënë ai, nuk na e ka dhënë forca e krahut tonë. Ka qenë hiri i ti për dyert e hapura, ka qenë hiri i ti për mes të cilit kemi kaluar çdo sfidë, dhe jemi këtu ku jemi sot, kështu që ndërsa ju ftoj këtu për para, dua që të vini me adhurim dhe me mirënjohje në zemrën tuaj për Perëndin. Amen, e jani për para. Haleluja, lutemi bashk. Perëndit falenderojmë që ne të duam sepse ti na deshe i pari, o Zot. Faleminderit që dashuria jote për ne, Perëndi, është pa kushte. Përsa të falenderojmë për kryqin, Zot, edhe për gjakun që u derdhë, Zot. Kemi mirënjohës për çdo të mirë që ti ke sjell në jetën tonë, Zot. Ja ku jemi sot, o Zot, me dëshirën e zemrës, o Zot, ne duam të të nderojmë ty me këtë ofertë, o Zot. Lutem që ti të bekosh jetën e gjithë secilit prej nesh, o Zot. Në mënyrë që të vazhdojmë të jemi bekim për kishën dhe për të tjerë, o Zot. Na japurci, Zot, në menaxhimin e këtij fondi, o Zot. Japi besnik në mbretërinë tënde, o Zot. Në emrin e Jezusit ne lutemi. Amen. Do vinë fëmijët e tjerë? Ai. Këtu ju duken e të mëdhej. Mirë. Le të lutemi për fëmijët. Zotë Perëndinë, të falenderojmë ditën e sotme për fëmijët tanë. Faleminderit për dashurinë që ti ke derdhur për ta, Zotë Perëndi. Zotë Perëndi, ti dhe birin tënd në mënyrë që fëmijët tanë të kenë jetë dhe ta kenë jetë të përjetshme. Zotë Perëndi, ti e bëre birin tënd që të kaloj vdekjen e një njeriu, madje një kriminali, Zotë Perëndi, në mënyrë që këta fëmijë të jetojnë në drejtsinë tënde. Lutem Zotë Perëndi që këtë dashuri që ti ke treguar ndaj tyre, ato ta njohin Zotë Perëndi dhe ta shprehin ndaj njëri tjetrit. Në emër të Krishtit lutemi. Amen.
Aleluja. Amen. Gjithse kohë kemi qenë duke ndarë nga një seri predikimesh që lidhet me vizionin e kishës tonë. Neve jemi një komunitet besimi, shpresë dhe dashurie. Edhe si një komunitet besimi, shpresë dhe dashurie, është mirë që neve her pasere të cekim, të prekim kuptimin që Perëndia ka në lidhje me besimin që ne duhet kemi, me shpresën që ne duhet kemi, edhe me dashurin që neve duhet kemi, që të jemi një komunitet dashurie, duhet kemi dashuri. Gjatë sa kohë kemi qenë duke folur se si besimi aktivizon fuqinë e Perëndis në jetën tonë. Kemi folur pra, besimi që kemi neve në Perëndin aktivizon fuqinë e tij në jetën tonë. Kemi jetë përmes besimit, Bibla thotë që i drejti do të jetojmë anë besimit, neve pra jetojmë jetën tonë, ne shpëtohemi nëpërmjet besimit. Pastaj herën e kaluar ne predikuam për shpresën. Edhe tham që shpresa që neve kemi në Perëndin është pritshmëria e sigurt e bazuar në dy gjëra tek Perëndia, dakord? Pritshmëria e sigurt. Çfarë duhet të them me pritshmëria e sigurt? Do të thotë që shpresa që ne kemi në Zotin është një shpresë e bazuar në diçka të vërtetë dhe për këtë arsye është një shpresë që do të plotësohet. Neve folëm herën e kaluar se si njerëzit e kësaj bote kanë shpresa të plota dhe shpresa boshe. Por neve thamë që shpresa që neve kemi në Perëndin është siguria që një ditë atë që ne shpresojmë edhe do të ndodhi dhe bazojmë këtë në përvojën që neve kemi, pritimet që neve kemi në marrëdhënie me Perëndin e para dhe e dyta në premtimet e tij. Pra edhe një herë, në përvojën, pritimet që kemi në Perëndin dhe në premtimet e tij. Që do të thotë, gjërat që Perëndia në të kaluarën i ka plotësuar, nëse ne i njohim Perëndin, nëse neve i njohim fuqinë e tij, nëse neve i njohim fjalën e tij dhe vullnetin e tij, atëherë neve dim se çfarë të presim prej Perëndis. Është një pritshmëri e sigurt. Dhe sot neve duam të kalojmë tek një seri shumë gjatë, nuk e dim sa të gjatë faktikisht, por që tani di predikime, tre predikime të radhës, kështu që e di që do të jetë një seri e gjatë në lidhje me dashurinë e Perëndis. E para Korintasve kapitulli 13, vargu 13 thotë që tani këto tre gjëra mbeten: besimi, shpresa dhe dashuria. Juve mund të thoni, po pse neve duhet predikojmë për besimin, predikuam dy herë, për shpresën predikuam një herë. Pse duhet predikojmë shumë herë për dashurinë? Sepse fjala e Perëndis pasaj aty tek e para Korintasve 13:13 thotë, dhe është lehtë për ta mbajtur në 13:13, thotë: "Dhe mbi të gjitha këto, më e madhja nga këto është dashuria." Dakord? Është dashuria. Kështu që kur neve flasim për dashurinë e Perëndis, dhe këtë dashuri e cila duhet të përcillet tek neve si njerëzit e Perëndis, është tepër e rëndësishme që neve ta kuptojmë qartë atë. Jo se neve nuk e kuptojmë, jo se neve si njerëz nuk e kemi ndier dashurinë, dakord? Por duhet që ta njohim këtë dashuri siç është prej tij. Jo se unë do të jemi aftë ta përshkruaj dashurinë e Perëndis, sepse askush faktikisht për dashurinë përgjithësi bëjnë poema të gjithë. Dakord, sa nga juve gjatë jetës tyre, kur kanë bërë hartimet, ose kur nuk i është kërkuar të bëjnë hartim, por kanë bërë në një poezi ose në një poem për dashurinë, dakord? Sa nga juve, domethënë, mund ta ngreni dorën se jam i sigurt që e keni bërë. Sa nga juve keni kënduar këngë për dashurinë, dakord? Sa nga juve keni recituar këngët e festivalit që janë për dashurinë? Dashurinë për Adheon, dashurinë për nënën, dashurinë për aksionin, e ke parasysh? Kur isha i vogël, në fakt, pyta babin një herë, i thash, babi, thash, e vërtetë, do një ose, dhe më thënë, pyta babin, babi, thash, si ka mundësi ke festivali komtar, në kone komunizmit kjo, si ka mundësi që ke festivali komtar, po thuaj se të gjitha këngët janë për dashurin. Edhe babi tha, e provuan një herë, tha babi, dhe një festival, dhe nuk e di këtë, a është vërtet apo jo, domethënë, por besoj që është vërtet derisa babi ma tha. E provuan, tha, në një festival, të bënin, tha, këngë për të gjitha aspektet e ndryshme tjetër, për këpucarin, për këtë, që e thonë, këtë kamionistin, për shoferin, e gjitha këto me radhë. E provuan një herë, por nuk pati sukses si festival, tha.
Kështu që pastaj i dhan një lloj lirie, kështu që edhe në komunizëm ku gjërat kontrolloheshin, domethënë do punoj aty ku kërkon Atdheu, do shkoj aty ku kërkon Atdheu, do flas për çfarë do Atdheu, të gjitha me radhë, nuk e ndalonin dot fuqinë e madhe të ndjenjës së dashurisë që është tek njerëzit. Domethënë, nëse do që të dëgjohesh, duhet flasësh për dashurinë. Tani ku vjen kjo nga buron? Sepse po ta mendosh pakës me teoritë komuniste të evolucionit e gjitha këto me radhë, nuk duhet të ishte kështu. Nuk duhet të ishte kështu. Mbaj mend kur isha i vogël në fshatin e Marikajt, pash një fole zogj dhe e dija që kishte zogj sipër në një arr. Edhe arra është edhe sot e kësaj dite aty ku ishte. Kështu që ju ngjita arrës për ta parë më nga afër folen dhe kishte zogj të vegjël. Dhe patjetër po shikojsha zogjt kujtonin se dikush ishte afër, kështu që hapnin gojën edhe donin të shjeshin. Normalisht mos kisha asgjë, por që ato ngrinin kokën, unë kokën si për tyre. Dhe pa pritmasi, mësulet, besoj se duhet këtë qenë e ëma, ndoshta jati, po besoj se duhet këtë qenë e ëma. Llogaritë sot, sa mund këtë qenë pesha ime në atë kohë, duhet këtë qenë rreth 30 kile, 30, 40 kile, dhe në i vogël kam qenë 10 vjeç në atë kohë, edhe peshonim shumë më pak se sa sot. Edhe llogaritë sa është pesha e zogut 30 40 gram, domthon peshon një harabel. Un isha 1000 kile, mfal, jo 1000 kile. 1000 herë më i rënd se sa zogu. 1000 herë më i rënd, ndoshta edhe më tepër se sa 1000 herë. Dhe ky zog i vogël gjente guximin të më sulmonte mua për të mbrojtur të veçlit e vet. Tani ku vjen kjo? Po ta mendosh këtë me çështjen e evolucionit, evolucionistët do thonë që po shiko, është kjo për shkak se ruajtja e species, kjo është vazhdimësia e species e gjitha këto me radhë. Unë mendoj që nuk duhet ishte kështu sepse zogjt harabelat, domethënë bëjnë vezë edhe në pranverë dy herë, edhe në vjesht përsëri, kështu që po të ishte kjo çështja e mbrojtjes së asaj, zogu duhet të ruaj veten e vet në radhë të parë, sepse një zog nën mund të bëjë vezë edhe për vite me radhë, kurse një fole, domethënë po të ngordhte nëna që po mësulmonte mua, ato zogjt nuk do kishin jetë pa dashurinë dhe përkujdesjen e nënës. Kështu që nuk duhet të jetë kjo. Nuk duhet të jetë kjo. Le ta hapim Biblën sot, siç e thamë neve do të flasim. Sot duhet të flas për dashuria që vjen prej Perëndisë. Pastaj neve duam të kalojmë në predikime të tjera në shprehjet e dashurisë Perëndisë, në llojet e dashurisë e kështu me radhë. Por sot unë dua të flas si një predikim hyrës në lidhje me dashurinë e Perëndisë. Dhe çfarë është interesante është që në Bibël, tek po ta hapim Biblën tek e para e Gjonit, kapitulli e para Gjonit, kapitulli 4. Mendoja se kisha shënuar, por okay, e para Gjonit kapitulli 4 dhe lexojmë nga vargjet 7 deri në vargun 19. Nga 7-a deri tek 19-a. Këtu thuhet: të dashur, le të duam njëri tjetrin, sepse dashuria është prej Perëndisë. Dhe kushdo që do, ka lindur prej Perëndisë dhe e njeh Perëndin. Ai që nuk ka dashuri, nuk e ka njohur Perëndin, sepse Perëndia është dashuri. Vini re, Perëndia është dashuri. Në këtë shfaqur dashuria e Perëndisë ndaj nesh, se Perëndia dërgoi birin e tij, të vetëm lindurin në botë, që ne të rrojmë përmes tij. Në këtë është dashuria, jo se ne e deshëm Perëndin, por që ai na deshi ne dhe dërgoi birin e tij si shlyerje për mëkatet tona. Të dashur, në qoftë se Perëndia na deshi kështu, kemi detyrë edhe ne të duam njëri tjetrin. Askush s'e ka parë ndonjëherë Perëndin, por po të duam njëri tjetrin, Perëndia qëndron në ne. Dhe dashuria e tij është e përsosur. Do ndalem pak këtu pasazhin këtu që po të duam njëri tjetrin, ne nuk e kemi parë Perëndin, por po të duam njëri tjetrin, Perëndia qëndron në ne. Në qoftë se neve themi jemi komunitet besimi, shpresë, dashurie, të treja këto element të ose dhunti të kishës tonë,
Dakord, janë dhunti të cilat njëra aktivizon fuqinë e Perëndis, tjetra pret për Perëndin derisa Perëndia të plotësojë atë që ka premtuar për të bërë shpresa ndaj Perëndis dhe dashuria e Perëndis e bën të dukshëm Perëndin në mesin ton. Kjo është e mrekullueshme ta mendosh. Perëndia pra qëndron në ne po ta duam njëri tjetrin. Dhe dashuria e tij është e përsosur në neve nëse ne e duam njëri tjetrin. Në këtë njohim se qëndrojmë në të dhe ai qëndron në ne, sepse ai na ka dhënë frymë prej frymës së tij. Dhe kemi parë dhe dëshmojmë se Ati ka dërguar birin si shpëtimtar të botës. Ai që rrëfen se Jezusi është biri i Perëndis, Perëndia qëndron në të dhe ai në Perëndin. Dhe ne kemi njohur dhe kemi besuar dashurinë që Perëndia ka ndaj nesh. Perëndia është dashuri. Dhe ai që qëndron në dashuri, qëndron në Perëndin dhe Perëndia në të. Në këtë u përsos dashuria me ne, që të kemi guxim në ditën e gjykimit, sepse sikurse është ai, jemi edhe ne në këtë botë. Në dashuri nuk ka frikë, madje dashuria e përsosur e nxjerr jashtë frikën, sepse frika ka të bëjë me ndërshkimin, dhe ai që ka frikë nuk është i përsosur në dashuri. Ne duam atë, Perëndin pra, sa ai na deshi neve i pari. Pyetja e parë që unë do të, duke parë këtë pasazh, pyetja e parë që unë do t'i bëja vetes tonë dhe neve, është dashuria e Perëndis, është karakteri i tij apo është personaliteti i tij? Më lejni të shpjegoj pakës se ku ndryshon karakteri me personalitetin, sepse neve si njerëz e kemi shumë, e kemi të zakonshme që të themi, domethënë ky është karakteri i tij, domethënë, ose ky është personaliteti i tij. Të dy faktikisht janë të ngjashme, por janë të ndryshme. Personaliteti është diçka me të cilën ti lind, dakord, si thuash, tek ADN-ja ime si Hervin, unë që kur u ngjiza kaçurels, dakord? Ju unë thoni, Hervi është kaçurels dhe kjo është karakteristike ti. Jo, faktikisht është pjesë e personit tim. Tani personalitetin e shikojmë më tepër në aspektin e psikikës tonë, por unë dua të them që janë disa gjëra tek neve si njerëz që janë plotësisht të lindura. Dakord? Unë i kam qethur flokët, kush e di se sa herë, i kam qethur edhe tull. Thonin njerëzit që po të qethesh flokët tull, nuk të dalin më kaçurelat. Nuk është e vërtetë. Nëse është në personin tënd që ti je kaçurels, do jesh kaçurels, dakord? Nuk të humbasin asnjëherë, nëse je bjond do ngelesh bjond, nëse je zeshkan do të jesh zeshkan, dakord? Pra, është pjesë e lindur e jotja. Kurse karakteri nga ana tjetër është diçka e mirë që neve shikojmë në shoqëri, edhe neve themi kjo është diçka e cila duhet ta kemi. Për shembull, të jesh person sistematik, të jesh person që mban fjalën, të jesh person që nuk gënjen, të jesh person që, dakord? Pra, duhet kuptojmë dallimin midis këtyre të dyjave, sepse këta tani duhet të dalë tek dashuria. Dakord? Janë disa gjëra të cilat neve mund t'i ndërtojmë në jetë, dhe janë disa gjëra të cilat neve i kemi të lindura në jetë. Dhe dashuria është një gjë të cilën neve e kemi pjesë të personalitetit. Perëndia në radhë të parë e ka pjesë të personalitetit të tij. Nuk është diçka që Perëndia e fitoi me kalimin e kohës. Por është diçka që bashk ekzistonte përjetësisht me Perëndin. Tani pse është e rëndësishme kjo që neve të kuptojmë? Kur neve lexojmë këtë pasazhin këtu, pasazhi këtu flet vazhdimisht përsërit disa gjëra. Nëse neve mund të kush janë fjala kryesore që përsëritet këtu për shembull, është fjala dashuri, dakord? Okej, fjala dashuri. Pastaj kush është veprimi kryesor që përmendet vazhdimisht këtu, her pas here, përmendet 3 herë madje nëse e mbaj mend korrekt, 3 herë përmendet çfarë bëri Perëndia për shkak të dashurisë. Dha birin e tij, apo jo? Neve ishim mëkatar dhe ai dha birin e tij të vdesë për mëkatet tona. Nëse neve shkojmë tek, le ta hapim Biblën tek Jeremia kapitulli 31, vargu 3 edhe 4. 31, 3 dhe 4. Tu thuhet, shumë kohë parë, Zoti më shfaq duke thënë, pra Perëndia i shfaqet Jeremias duke thënë, po, të kam dashur
me një dashuri të përjetshme. Pra, në qofë se neve mendojmë dashurin si pjesë e karakterit, është diçka që Perëndia pa që është e mirë, kështu që unë do ta përdor. Absolutisht. Perëndia e ka këtë si pjesë të personalitetit. Perëndia është i përjetshëm apo jo? Perëndia është i përjetshëm. Dhe po kështu si Perëndia është i përjetshëm, dashuria e tij është e përjetshme. Dashuria e tij ndaj nesh është e përjetshme, nuk ka fillim dhe nuk ka fund. Nëse ne vlejmë këtë kapitull i parë i Efesianëve, aty thuhet që nga hedhja e themeleve të tokës, ne kemi qenë në mendjen e Perëndisë dhe Perëndia na ka dashur neve. Na ka përfituar, na ka imagjinuar, ne kemi si thuash, kemi ekzistuar në mendjen e Perëndisë dhe ai me dashuri të përjetshme na ka dashur neve. Jeremia ndoshta erdhi në dritën e kësaj bote në vitin rreth, nuk e di, 700-800 para Krishtit. Dakor? Por Perëndia e ka dashur Jeremian, Izraelin dhe të gjithë neve të tjerët që jemi fëmijët e besimit Abrahamit me dashuri të përjetshme. Që do të thotë, neve nuk kemi bërë asgjë për të merituar dashurinë e Perëndisë e megjithatë Perëndia përjetësisht na ka dashur dhe përjetësisht do na dojë. Nuk është karakteristik, është personalitet. Dhe në qoftë se personaliteti i tij do të thotë që buron nga ai, do nuk ka se si të bëj ndryshe. Nuk ka se ti të bësh diçka të cilën ta kushtozosh dashurinë e Perëndisë, bësh diçka të keqe që Perëndia të mos të dojë. Perëndia madje ja tha Izraelit të gjë ndërkohë që Izraelit po i vinte një gjykim tepër i madh. Një ndëshkim, një disiplinim, mund ta quani në një formë apo një formë tjetër, por edhe në këtë veprim ku njerëzit u prenë, u vranë, gjitha këto me radhë, edhe në një veprim të tillë, Perëndia ishte duke u kujdesur për një shpengim për Izraelin dhe shpengim për besimtarët. Pse? Sepse Perëndia na don ne me një dashuri të përjetshme. Është buron nga ai. Prandaj këtu thuhet tek pasazhi që ne lexuam tek e paragjonit, aty thuhet që Perëndia, çfarë thuhet? Perëndia na don neve. Dakord? Perëndia është dashuri, e thot një herë, e thot për së dyti. Nuk thot Perëndia ka dashuri, por thot Perëndia është dashuri. Tani kjo është e mrekullueshme për neve që ta dimë. Nëse neve e dimë në radhë parë që Perëndia është dashuri, do të thotë që çfarëdo që të ndodhë në jetën tonë, çfarëdo që neve të bëjmë, të mirë apo jo të mirë, të thënë e pa thënë, të bërë apo të pa bërë, Perëndia do na dojë neve. Dakord? Dhe kur vargu këtu, pasazhi këtu pastaj thotë që këtë dashuri që Perëndia ka për ne ta kemi për njëri tjetrin, do të thotë që edhe dashuria që neve kemi për njëri tjetrin duhet të jetë një dashuri pa kushte. Nuk është e përjetshme, sepse ne kemi një fillim, nuk jemi si Perëndia që nuk ka fillim, por neve duhet kemi një dashuri të pafundme për njëri tjetrin. Në qoftë se kjo ka buruar nga Perëndia, është pjesë e personalitetit të tij dhe jo e karakterit të tij, do të thotë që kjo, tani që neve lindim, sepse aty përmendet, neve që lindim nga Perëndia, thotë, e duam njëri tjetrin. Çfarë do të thotë kjo? Që kur ti lind nga Perëndia, personaliteti yt, jo karakteri, personaliteti yt, që nga lindja në Perëndin, përmban dashuri brënda. Dakord? Përmban dashuri brënda. Tu thuhet, të kam dashur me një dashuri të përjetshme, prandaj të kam tërhequr me dashamirësi. Unë do të të rindërtoj dhe ti do të rindërtohesh, sepse unë të kam dashur me dashuri të përjetshme. Qëse neve hapim një pasazh tjetër që dua ta lexoj, tek Romakët kapitulli 5 vargu 6 deri 11. Edhe një herë, Romakët kapitulli 5 vargjet 6 deri në 11. Tu thuhet: sepse ndërsa ishim ende të dobët, Krishti vdiq në kohën e tij për të pabesët. Me një fjalë, ne jemi të pabesë dhe Perëndia na don neve me një dashuri të përjetshme, saqë për shkak të kësaj dashurie ai vdes për neve. Vështirë në fakt se vdes dikush për një njeri të drejtë, mbase ndonjë do të guxonte të vdiste për një njeri të mirë. Dakord?
Vinëri se si fjale përëndisë vendos dashurin e ti në kontrast me dashurin që neve shikojmë në botë. Dashuria e kësaj botë pas mëkatit është një dashuri e cila është logike. Faktikisht neve në Shqip kemi një problematik me fjalën dashuri, d'akord? Sepse fjala dashuri vjen nga fjala dëshirë. Fjala dëshirë vjen nga fjala dua. Neve i themi tjetrit, nuk i them i themi të dashuroj, por i them edhe të dua. Rradhi thot babai djalit të vet të dashuroj apo jo? I thot të dua. Mirë po kjo të dua është një çikës si një lloj dëshire egoiste. Unë të dua për veten time. D'akord? Kurse Perëndia na don neve për çfarë neve jemi. Kupton edhe nëse si ndryshon? Një gjë që neve duhet kuptojmë pra mësimi i parë që neve duhet të shikojmë për dashurinë është që kur neve jemi në Perëndin, dashuria që vjen nga Perëndia është e lindur në ne kur neve lindemi përsëri. Dhe gjëja tjetër që neve kuptojmë është që për shkak të mëkatit ton, neve këtë dashuri që kemi është një dashuri e kompromentuar, është një dashuri e shtrembëruar, është një dashuri e cila ka marrë forma nga më të ndryshmet, sepse neve nuk e kuptojmë qartë dashurinë e Perëndisë. Dhe këtu neve e shikojmë, tu thuhet vështirë në fakt se dikush vdes për një të drejtë, madje mbase ndonjë do të guxonte të vdiste për një njeri të mirë. Por Perëndia e tregon dashurinë e tij ndaj nesh në atë që kur ende ishim mëkatar, Krishti vdiq për neve, kur ende ishim mëkatar, pra, kur nuk e meritonim, vdiq për neve. Çfarë do thotë kjo gjë? Do thotë që dashuria rrjedh prej tij. Është si puna e shkoni ke një burim ujë kur jeni në vapën më të nxehtë të jetës tuaj, dakord? Keni ecur ndoshta me kilometra të tëra, nuk keni gjetur një hije, ka qenë tepër vap, keni djersitur, nuk keni më çfarë djersë të nxirrni dhe shkoni tek një burim me ujin e ftohtë siç kanë ato malet tona Alpet e Veriut, dakord? Atë ujin e ftohtë që del dimër ver, uji nuk e ndryshon temperaturën. Ti mund të jesh njeriu më i keq ose njeriu më i mirë, por në qoftë se ti shkon tek ai burim, tek ai burim ti nxjerr atë ujin me shumë apo jo. Ti përfiton nga freskia e këtij burimi. Kështu është edhe marrëdhënia jon me dashurinë e Perëndisë. Ai vetëm rrjedh dashuri. Kur ti shkon tek ai, nuk ka rëndësi e i mirë apo i keq, ti do marrësh freskin e dashurisë Perëndisë. Kjo është mënyra se si funksionon dashuria Perëndisë, dakord? Kjo është mënyra. Kështu që gjëja tjetër që neve duhet kuptojmë në lidhje me dashurinë është që pas mëkatit neve kemi humbur këtë lloj dashurie. Pas mëkatit neve e kemi të vështirë ta kuptojmë dashurinë, e kuptojmë dashurinë me egoizmin ton njerëzor. Dashuria jon tjetërsohet me dashurinë që ky person ja vlen ta duash, ky person nuk ja vlen ta duash. Ky person sjell benefite për mua, ky më do prandaj unë e dua. Dakord? Kurse dashuria e Perëndisë është një dashuri e cila është plotësisht pa kushte. Është një burim që rrjedh dhe është i pashtershëm. Dhe kur rrjedh vetëm freskinë e dashurisë. Sipas këtij pasazhi këtu se nuk e lexuam deri në fund, deri në vargun 16, atëherë 5 më falë, deri në 11, tu thuhet që ndërsa ishim ende mëkatar, Krishti vdiq për neve. Shumë të tepër pra, duke qënë tani të drejtësuar në përmjet gjakut të ti, do të shpëtojemi nga zemërimi me anë të ti. Sepse ndërsa ishim armiq, edhe u pajtua me Perëndin në përmjet vdekjes së birit të ti, aqë më shumë tani që jemi të pajtuar, do të shpëtojemi në përmjet jetës së ti. Dhe jo vetëm kaq, por edhe mburemi në Perëndin në përmjet Zotit tonë Jezus Krisht, me anë të cilit tani kemi marë pajtimin. Vini re, Perëndis, dashuria e ti i kushtoj shumë, i kushtoj jetën e birit të ti. Në qoftë se Adami dhe Eva nuk do kishin mëkatuar dhe mëkati nuk do ishte bërë smundje ngjitëse në mbar globin, Perëndia nuk do kishte nevojë të dërgonte birin e ti Jezus të vdiste për mëkatet tona. Dakord? Por ama për shkak se nga Perëndia puron dashuria,
Do thotë ja ishi gatshëm të japi gjithçka, një vojë si ky zogu i cili ishte i gatshëm të jepte jetën e tij për ato zogjtë e vegjël të gati sa nuk më hodhi nga pema. Sepse dashuria edhe ai efekti, ndoshta instinkt, ju mund ta quani instinkt të kafshët. Unë përndryshe, unë besoj që kur Perëndia krijoi gjithsinë, kur krijoi njerëzit, kur krijoi kafshët, kur krijoi peshqit gjithçka, dakord, injektoi brenda tyre jo si karakteristik, por si personalitet, pjesë e personalitetit, dashurinë. Dhe vetëm për shkak të mëkatit, kjo dashuri tani është tjetërsuar dhe është bërë një dashuri egoiste. Por në qoftë se neve lindemi përsëri, siç përmend ai pasazhi tjetër që lexuam tek e para Gjonit, dakord, kapitulli i 4-t, aty thuhet që në qoftë se lind nga Perëndia, ke dashurinë e Perëndisë. Jo si karakteristik. Por edhe ti, një vojë si Perëndia është një purim i dashurisë. Edhe neve si krishterë bëhemi burimi dashurisë. Pse shikojmë neve këtë? E shikojmë sepse tek po ky pasazh thuhet dashuria përsoset. Dakor? Në momentin që neve lindemi në Perëndinë, dakor? Për shembull, është në natyrën njerëzore që neve të flasim. Që neve të këndojmë, që neve të kemi muzikë, është në natyrën tonë njerëzore. Pse? Perëndia na ka bërë që neve të adhurojmë atë, prandaj neve flasim. Një fëmijë i vogël kur lind nuk flet më një herë. Apo jo. Por ama me kalimin e kohës, ai do mësoj të flasi. Do vinë një moment që ai do të shqiptoj ose do të shqiptoj fjalët në mënyrë të mirë. Dhe me kalimin e kohës, po të shkojë edhe në shkollë, ai do të flasë në mënyrë të përsosur. Po kështu është, ama është e lindur në të. Nuk është karakteristikë e njeriu, është pjesë e personalitetit njeriu, gjuha. Po kështu edhe dashuria, kur neve lindemi në Perëndinë, kur neve lindemi në Perëndinë, dashuria rrjedh prej nesh, që kur jemi foshnjë në Zotin. Por me kalimin e kohës, që se neve ja vendosim detyrë vetes tonë, që ta ushtrojmë dashurinë me njëri tjetrin. Bibla thotë që ajo përsoset. Perëndia bëhet i pranishëm në jetën tonë, dhe ndërkohë që ai, e dini se si bëhet i pranishëm, ai është mësuesi jonë. Biblia thot po aty pak më poshtë thot sepse ai na dha neve prej frymës së tij. Pra, e njëjta dashuri që rrjedh nga Perëndia përmes frymës së tij, ai na ka dhënë këtë frymë edhe neve. Që neve të kemi dashuri. Amen. Aleluja. Shpreha më e madhe e dashurisë Perëndisë është treguar kur ai dha jetën e tij, jetën e birit të tij pa mëkate, për neve që jemi mëkatar, në mënyrë që ai të shpengojë objektin e tij të dashurisë, njerëzit, njerëzimin, dhe jo vetëm njerëzimin, por gjithë krijesën që ai ka bërë, domthonë, që ta shpëtoi me Noeun, për shembull, kur ai shpëtoi gjithë krijesën për shkak të dashurisë që ai ka. Ai gjithmonë e shpengon, edhe do ta shpengojë, dhe do ta shpengojë. Pse? Sepse dashuria e tij është e përjetshme. Dhe mrekullia është kjo. Perëndia që ka dashuri të përjetshme, është gjithashtu edhe Perëndia që ka fuqi të pamas. Që do thot, nuk ka asgjë që mund të pengojë dashurinë e Perëndisë për të na shpëtuar neve nga mëkati dhe nga djalli. Ne mjaft duhet të përgjigjemi dashurisë së tij. Dhe në qoftë se neve i përgjigjemi, neve e marrim. Nuk ka se si tjetër. Kështu që sot, herën tjetër, neve do të flasim për se si kjo dashuri shprehet nga Perëndia ndaj nesh dhe se si neve duhet ta ushtrojmë shprehjen e kësaj dashurie tek njëri tjetri. Më vonë neve do të flasim për vlerat e ndryshme të dashurisë. E do të flasim për dashurinë, por e rëndësishme është që sa më tepër që neve flasim për këtë, edhe e ushtrojmë, neve e bëjmë më të dukshme praninë e Perëndisë në kishën tonë. Jezusi kur i lut Atit përpara se të shkonte në kryq, tha: "O At, ta duan njëri tjetrin. Dhe vetëm në këtë mënyrë do të njihemi." Pse do të njihen? Askush nuk e ka parë Perëndin. Por nëse neve duam njëri tjetrin, ai është i pranishëm dhe ai bëhet i dukshëm në neve. Amen. Halleluja. Një gjë e fundit. Bibla thotë që këto tre gjëra mbeten: besimi, shpresa dhe dashuria. Por më e madhja nga këto është dashuria, që do të thotë që baza e të gjitha këtyre gjërave, e besimit dhe shpresës, e dhuntive të ndryshme, dhuntive të fuqishme, mrekullive, gjuve të panjohura, profecisë e këto tjerat, baza
e të gjitha këtyre është dashuria. Që do të thotë që nëse është baza besimi që ndron dashurinë dhe pasazhi thonte, neve besojmë ku? Në dashurinë e Perëndisë. Neve shpresojmë pse? Sepse besojmë në Perëndin, dakord? Ku? Në dashurinë e Perëndisë ndajnash. Nga e diun që Jezusi do të vi përsëri dhe do ta marrë kishën e tij përpara se të bëhet Qiameti, sepse unë besoj në fuqinë e tij, por unë besoj edhe në dashurinë e tij, që ai na don aq shumë sa që ai do të vit na marrë. Nga e diun që kam një shtëpi lart në qiell që po përgatitet për mua, sepse unë e di që ky Zoti Jezus ka një dashuri të madhe për mua, që të më shohë të shkëlqej aty lart në qiell. Dakord? E gjitha bazohet në dashurinë e tij. Dhe këtë dashuri ai dëshiron që neve ta reflektojmë tek njëri tjetri, sepse nëse neve i ngjasojmë atij si ati jon, ngjashmëria më e madhe bazohet tek vlera më e, falni, tek pjesa më e madhe e personalitetit Perëndis, dashuria. Sot neve kemi darkën e Zotit dhe ndërsa kemi darkën e Zotit, sot kemi mësuar që në jetën tonë si njerëz ekzistojnë dy lloje dashurish. Njëra që është një dashuri njerëzore, një dashuri njerëzore e cila mund të jetë egoiste, që tërheq nga vetja e vet, dakord? Por kur neve kemi lindur në Perëndin, neve na lindi brenda nesh, kur neve lindëm përsëri në Perëndin, lindi brenda nesh dashuria e Perëndis. Dhe nuk është një dashuri e cila tërheq nga vetja, por është një dashuri që heq nga vetja, që çon tek të tjerë, është një dashuri që jep edhe nuk ka ndërmend të marim brapsh mbasi jep, dakord? Një dashuri e tillë. Tani këto dy dashuri janë në konflikt në jetën tonë njerëzore dhe ne do të flasim ndoshta një predikim të tjetër për këto dy dashuri që janë në konflikt. Dashuria për veten tonë dhe dashuria për njëri tjetrin, dashuria për Perëndin, dashuria për të tjerët, dakord? Kështu që le të meditojmë ditën e sotme, përpara se neve të shkojmë atje, le të meditojmë ditën e sotme. Që dashuria e Perëndis ndaj nesh ishte e tillë, kishte dashuri dhënëse. Dhe për shkak të kësaj, ai na ka sigurinë neve një shpëtim të përjetshëm. Kur neve marrim sot darkën e Zotit, neve marrim bukën që simbolizon trupin e Jezusit, i cili vuajti, derdhi gjak, u sakrifikua, u tavë, u rrah, e të gjitha këto me radhë, për shkak të mëkatit tonë. Edhe nuk u tërhoq kur për shkak të dashurisë që ka ndaj nesh. Dakord? Ndërsa neve marrim nga vera, neve kujtojmë gjithashtu që dashuria e Perëndis është aty dhe madhe, që ai na dha neve gjakun e tij. Bibla thotë që në gjak ndodhet jeta. Edhe nuk e di se si në mënyrë të magjishme apo jo, por neve kemi gjakun e Jezusit, cila na bën neve vëllezër dhe motra, na bën neve familje të Perëndis. Amen, pastron atë mëkatin ton. Dhe jeta e Krishtit tani banon brenda jetës tonë. Kështu që le të meditojmë për këto dy gjëra në këto moment, ndërsa neve lutemi. Halleluja. Zot Perëndinë, të falenderojmë ditën e sotme për trupin edhe për gjakun tënd. Që neve sot i shikojmë në mënyrë simbolike, por me anë të syve të besimit, neve shikojmë se si ti dhe jetën tënde për neve në kryq. Ndërkohë që Zot Perëndi e dije fare mirë që mëkatet tona do të ishin sharje edhe pështyrje, edhe çvlerësim Zot, edhe përçmim i sakrificës tënde. Megjithatë Zot Perëndi ti the nga përjetësia në përjetësi, fali o atë, sepse nuk din çfarë bëjnë. Dhe nuk e kushtove Zot, nuk u kushtove Zot Perëndi nga mëkati ynë për të na dashur ose për të mos na dashur. Ne nuk e meritojmë të duhemi Zot Perëndi. Por ti nuk ke se si bën ndryshe, vetëm se të rrjedhësh dashuri nga ti. Dhe Zot Perëndi, neve sot duam të mësojmë prej dashurisë tënde sot edhe në ditën e vazhdim. Kështu që ndërsa neve marrim nga trupi yt edhe nga gjaku yt Zot Perëndi në mënyrë simbolike, dhe me besim dhe shpresë, një ditë neve do të të shohim ty përsëri në trup, Zot Perëndi. Sepse ti ke marrë një trup njerëzor, Zot Perëndi, dhe kjo është përsëri një shenjë e dashurisë që ti ke ndaj nesh, ti kufizove veten tënde.
në një trup njerëzor për të na dashur neve dhe për të komunikuar me ne. Zot Perëndin, na mëso se si neve të mësojmë nga kjo dashuri për njëri tjetrin, Zot. Edhe kur vëzërit apo motrat tan, apo ndoshta edhe njerëzit e kësaj bote, sepse ti nuk na do vetëm neve që besojmë në ty, ti do gjithë botën. Ti do edhe kriminalin më të madh të kësaj bote, ti e do me dashuri të perëndishme dhe shpreson ta tërheqësh dhe ta rindërtosh tek vetja jote. Zot Perëndi. Ndaj Zot Perëndi mësona se si neve të duam edhe të tjerët. Edhe ata Zot Perëndi që na bien qafë, Zot Perëndi, edhe ata që na injorojnë, Zot Perëndi. Mësona se ashtu siç ti na tërhoqe neve tek ti. Ti tërheqim edhe ne ata Zot Perëndi tek trupi yt, tek kisha, në shpëtimin tënd. Në emër të Krishtit lutemi Zot Perëndi, kërkojmë falje për mëkatet tona. Edhe lutemi që ta marrim të dënjësuar të darkë ditën e sotme. Në emër të Krishtit lutemi. Amen. Alleluja. Mirë, le të shohim në këmbë, edhe ndërkohë që neve adhurojmë, kur të jemi gati, le të dalim përpara dhe të marrim nga darka e Zotit. Çmimin që pagove ti, more gjithë më katin din, me dashurin, ti erdhe më dhe i. Falenderoj për dashurin, duarte gozhduara në krysh, lave ti me gjakun ta, tani e di, jam i falur dhe i mirë. Qenqi është i dhe shooting.
Sot Perëndi, ne të falenderojmë për dashurinë tënde. Që ndoshta asnjëherë nuk do të arrijmë ta kuptojmë përjetësinë, pafundësinë, gjerësinë, gjatësinë, thellësinë e saj, Sot Perëndi. Por falënderit Zot Perëndi që neve kemi filluar ta njohim atë. E dita ditës Zot Perëndi mund të rritemi akoma edhe më tepër në të. Dhe kemi përjetësinë Zot Perëndi për ta përjetuar. Zot Perëndi, ne të falenderojmë ditën e sotme dhe bekojmë secilin prej nesh, përsa neve shkojmë nëpër shtëpitë tona, Zot Perëndi. Dhe të rritemi më tepër në dashurinë tënde, Zot Perëndi, përsa neve lutemi për njëri tjetrin, ndërmjetësojmë, Zot Perëndi. Dhe rritemi, Zot Perëndi, në këtë komunitet. Në emër të Krishtit lutemi. Amen. Mirë, lavdi Zotit, lamrimit janë këto, takimet e lutjes kanë rifilluar, dhe mesa di unë nga ato të WhatsAppit është të martën në orën 6, apo jo? Të martën në orën 6, kemi takimin e rinis që është të premteve në orën 6, edhe shërbesa e grave, kemi shërbes motrash? Në orën 5, ditën e premte, e të shtunën do të ritakohemi për sëri për të mësuar më tepër dhe për të marrë për Perëndis. Amen. Haleluja. Le të lexojmë së bashku këtë varg, edhe nëse është e mundur, si? Po kështu po e mësojmë për mëndesh neve, po. Nëse është e mundur, le të themi këtë pjesën e fundit, qoftë me ne të gjithë. Më unë ja u them juve qoftë në juve të gjithë, por neve pastaj ja themi njëri tjetrit qoftë me ne të gjithë, dakor? Kështu që 3 4 Hiri i Zotit Jezu Krisht, dashuria e Perëndis dhe bashkësia e Frymës Shenjtë qoftë me ne të gjithë. Amen. Haleluja. Le ta vrojmë Perëndin. Ai më solli në sofrën e ti. Ai
dashurinë, o Zot në këtë vend, ndje mirësinë, dhe hirin tënë, në sofrën tënde, o Zot sa gëzim, ti zë gjë për mirë, ti me verë pëshirë, ndje dashurinë, o Zot në këtë vend, ndje mirësinë, dhe hirin tënë, në sofrën tënde, o Zot sa gëzim, ti zë gjë për mirë, ti me verë pëshirë. Mbulloj mua, të mbulloj ty, në mbulloj ne, me dashuri. Më mbulloj mua, të mbulloj ty, në mbulloj ne, me dashuri. Më mbulloj mua, të mbulloj ty, në mbulloj ne, me dashuri. Më mbulloj mua, të mbulloj ty, në mbulloj ne, me dashuri. Me ndjen dashurinë, o Zot në këtë vend, me ndjen mirësinë, dhe hirin tënë, në sofrën tënde, o Zot sa gëzim, ti çdo gjë për mirë, e ke derd më shirë. Amen. Le t'japim paqen e Zotit. Sjellim paqen e Zotit. Sjellim paqen e Zotit.